Qeveria miratoi ligjin kohët e fundit për krijimin e Bankës Shqiptare të Zhvillimit. Si mund t'i ndihmojë konkretisht kjo bankë, e cila në momentin e themelimit ka 100 milion kapital fillestar, fonde shtetërore, si përmarrësit në bujqësi, sidomos eksportuesit tanë? Shqipëria tashmë po karon në një fazë tjetër të zhvillimit të bujqësisë dhe të ekonomisë së ushqimit, një fazë më të avancuar lidhur me madhësinë e projekteve. Shumë nga investitorët dhe nga ata që punojnë në këtë sektor dhe ata që duan të punojnë në këtë sektor kanë projekte madhore. Kanë projekte madhore që i kalojnë miliona euro dhe është momenti tashmë që këto projekte të mbështeten. Dhe këto projekte madhore me madhësi kapitali të konsiderueshëm kërkojnë patjetër një mundësi financimi me kushte lehtësuese, por edhe me kriteret të cilat përshtaten me këto projekte. Tashmë Banka e Zhvillimit është një instrument që është në funksion të këtyre projekteve dhe unë besoj shumë që Banka e Zhvillimit do të nxjisë ndërtimin dhe zbatimin e këtyre projekteve në një kohë afat shkurtër. Kjo është arsyeja bazë mbi të cilën është krijuar Banka e Zhvillimit. Njëkohësisht, ne po futemi dhe po integrohemi tashmë në sistemin financiar evropian. Dhe sistemi financiar evropian kërkon partner. Dhe partneri më i mirë për sistemin financiar evropian, për Bankën Europiane, është një bankë zhvillimi që është, si thua, partnerja kryesore. Kjo bën që Shqipëria të eci përkrah vendeve të tjera që janë zhvilluar në sektorin e bujqësisë edhe falë mbështetjes së këtyre bankave. Shumë nga vendet e Bashkimit Evropian i kanë pasur këto banka si një instrument themelor për zhvillimin e tyre të qëndrueshëm.